është momenti pas tjurës të shtypit të ditës, do dha njësi me gazeta shqiptare, kërë artikulli i staj, replika Rama Vucic, bashkim me Kosovën, kur? Kërë ministri yn, pos na integrua në bashkimin e Europian, kemi mënyrën klasike. Shefi i qeveri sërbe, u bëjthiri u dhejzve shqiptarë të ndalojnë së provokuar i destabilitet në rajon, Rama bashkimi është i pashmangshëm. Betej në vlorë, tre të vrarë, dyshimi shërë për një femërë. Banorët e Qoles në u kujtua 97 4 në pranga, 1 i plagosur. Për plasja me zgrupeve të meron qytetin, policia sekwestron 2 pistoleta dhe 2 makina X5 të autorve ishin me precedent penal. Të tjerë tituj efektivët e FNSH dhe Renea pa djeta që nga djetorim, policia, policia shkaku janë procedurat, Mëtej deputeti i partisë demokratike, ilë dë pa ditë boden, vësheje pasurie dhe deklarimi rem. Marinza e qeveria bankers të pezuloj punimet. Kritika ramës duhet transparents, ben blushi kandidatët nuk janë të partisë socialiste, por të një një rio. Përfituesit, amnistia e oshës, kujt i falen faturat në shkodër. Intervista Adrian Paci, gegnisht është shqip, gegnisht është buhur. Legalizimet në Tirana, Luizni, 560 familjet që kanë gati faturën, ndërtimet paleje, lista emërore në faqen nënd. Opinionit ditës nga Sulejman Gjana, dekriminalizimi yn i rezikuar. Intervista në VIP Pages, Androla Dushi është privilegj të zëvendësoj Valbona Selim Larin. Të ishtë në të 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 kërësor të faqës së parë të gazetës shqiptare, për të vjuar me një tjetër të përdiqme është gazeta Shekulli për të ledzuar tituit të kresor të kësaj gazete, reportajji në faqet e brëndshme të gazetës Shekulli, tituli kresor i saj në të merin pashpres të shpërthimeve në marinës, një avë pas valës shkatruese të naftës e gazit nga kompania Bankers banorët në djen të thyër. Të zhytur në balt, ata kërkojnë strejan e dëmtuar, rëfimi për qastet e vështira dhe jetesa në zonën e varfër në faqen 4 dhe 5 raporti Ministria Bankers të pezulloj punimet, qëfar ndodhi në në tokë në orët para katastrofës në faqen 6. Festat mbyllën qerdet dhe kopshtet gjatë javës ankoen prindrit. Afrim Bakaj, drejtori AKUS, qytetarët të zjedhin vendet ku blenë ushimet. Legalizimet 560 emrat që marin tapit në Tiran. Mëtej vlorë masakër 3 të vrarë pranga 3 autorve. Raporti Shqipëria rezik nga infekcionet rezistente ndaj antibiotikve. Kjo është e Gazeta Shekulli me ty të të kresor të faqës të saj të parë për të kaluar në të tjera të përdiqme. Do të vjojmë me gazetën Kohajon, kërë artikulli i saj shikoni e pasurin e gjukatës së lartë, Më të varfrit në pasuri janë gjyshtarët Andi Qeliku, Medibici, Admir Thanza, Edmond Islamaj, Tom Dreca, Artan Zeneli, Majlinda Andrea, e të tjerë. Faqen 4 dhe 5 të gazetës, koajon për të ledzuar më shumë. Tahiri do të shkatrojmë gjdo rënjë hashash, mos besoni thashe themet për legalizim në faqen 11 për të ledzuar më shumë. Bemblushi hedhë silurin e radhës në faqen 3. Motivet masakër në vlorë të vrarë dhe një i plagosur. Ama pazare për transmitimet numerike. Opinion Shqipëria me 2.8 milion banor dhe 3.3 milion votues nga Zef Shtjefni. Analizë si kur edhe Shqipëria një dit të bëje pasur si Japonia nga Hajdar Muneka. Shpërthimet, Ministria pezullon aktivitetin e kompanis në patos marinës. Bankers Petroleum i dham shtetit shqiptar 500 milion dolar. Speciale shëndetësi do bitë shëndetsore dhe së mundjet që lufton mjalti. A është kjo vërtet kura që shëronë të morin? Intervista, Rama, Shqipria dhe Kosova mund të bashkohen. Koment, opozita po vetë dorzohet nga Irfan Rama. Dosier, traktati i fsheti Londrës dhe Shqipria. Këto ishin titut kresor të faqës e partë të gazetës Koha Jon, do të vjojmë me i tjetër të përdiqme, është gazeta tema, kërë artikulli saj, raporti Ministrisë të Energjisë kërkohet pezullimi i punimeve të bankers, një titut kjo është shëqëruar dhe me foto në faqën e partë të temës. Mero bazën e editorialin e ti për sot shkruan, bankers një histori arogance, pander dhe shantajim. Opinion nga Ivan Sukov, a është Rusia një vend kamikazë? dhe tjetër opinion nga Enklajt Pelari, gjihadi i muslimanve është kunder ISIS. Basha takim dy orë me berishën për kandidatët, Partia demokratike rezikon të dalë si partijet vetme në zjedhje. Tahiri i thot jo koqo kokdhimës për legalizimin e ashashit është një tjetër lajmë dhe intervista bashkimi e Shqipëri-Kosovë si pas Edi Ramës dhe Thacit. Kalzojët rritë van Bodev sheo 500.000 euro në faqen 3 mund të ledzoni më shumë. Rubrika Antena Brënda Familjes si Harici i bankërzve për popullin shqiptar. Greqia kërkon dëmshpërblim nga Gjermania 278.7 miljard euro. Kjo është e gazeta tema me titut kresor të faqës e saj të parë për të kaluar në i tjetër të përdiqme. është gazeta Shqip kërë artikulli saj, luft bandash për gjaket vlora. Historia e konfliktit gjesh mujor me zgrupeve dhe përplasja para dy ditësh në një kazino. Policia areston 4 të dyshuar, 3 të vdekur dhe një i plagosur nga shkëmbimi zjarit në qole në faqen 2 dhe 3 për më shumë. Fënëshë dhe Renea e mërime të dyshimta në polici, didi futi 78 ushtarak në forcat speciale. Mëtej, Deutsche Bank fiton garen për 250 milion euro, huaja për qeverin shqiptare me armikun kunder armikut, është një opinion nga Fadil Lepaja. Bjerën e naftës dhe do të tjera, shkruan Fatos Bajaku, nga guru në gur në në rota, nga Arben Manaj dhe Blushi, kandidatët po i zjedhe dhe rama jo partia socialiste. Ruqin dalon në diskutimin e emrave në mbledhjen e grupit. Kë që zëu hapë rrug i shkrerve lokal të dalin të pavarur, mund të kandidojnë pa firmëtar në faqen 4. Vrasja e krye komisarit, lirimi i frokut, prokuroria dyshon se gjukata po manipulon vendimin. Mëtej Sheu a kep të anulloj vendimin në treg ka diskriminim. Vezë të rezikshme po vin nga Macedonia, investigimi zbulon se si e kalojnë pa kontrol doganën ushqimet delikate, bëhet fjalë për investigimin e fiksfares, Kacarohen Serbët, deklaratat e ramës, kërcenim për pacjen në rajon, reagimet e ashpra kunder ide së bashkimit të shqiptarve. Kupa, klubet shqiptare luajnë sot shanset për Europa League. Kërë ishte Gazeta Shqip me Titut Kresor të faqe sësaj të parë, kaluem të kë e përdiqmja ma po kërë artikulli saj, jasi lidhet stafuka me vrasjen e komisarit Dritan Lamaj, dosja për dëshmitarin e shdukurë. Materialet e plotat të prokuroris, kontaktet e të të dyshuarit, se siguroj makinen për atentatin me të akuzuarit kresor për vrasjen dhe qfar fshijet pas zhduke së ti. Gjukata e dursit anashkaloj provat e prokuroris dhe i dha papajsti stafukës për vjedhjen e automjetit edhe pse tabulatet dhe qelizat telefonike tregojnë regojnë për fshirin e ti në njarje. Prokuroria, stafuka, njoftoj vjedhjen e makinës në numrin e celularit 068 63 25 dhe 3X, pra nuk janë zbuluar tre numrat e fundit, ndërsa personi pas këti numri komunikoi me Arben Frokun për më shumë në faqen 4 dhe 5. Larje hesapesh luft me tre të vdekur në Vlorë, ngjarja ndodhi në lagjën Çolet të Vlorës dhe viktim betën Hakir Rakipaj, Alfred Velaj dhe Albi Limaj, ndërsa u plagos Aleksandr Lanaj, Policia arreston tre persona, të dyshuar si të përfshirë në shkëmbimin e zjarit, arsyet e konfliktit dhe e kaluaraj dyshim të penale e të implikuarve. Në brëndësi Bemblush i Thumbon Ramën, kandidatët janë të ti, jo të partijës socialiste. I Lëdëkëpë kallëzim penal për pasurin e bodës, partia demokratike, manovër politike. Gjiknurit del me raport për këdhel bankersin Marinza në katastrofë në rubrikën op-ed në faqet e brëndshme të mapos, gara e dursit dhe sielja jo politike e mediut dhe dukës nga Arion Sulo. Luftëra ideologike në kuris të grave nga Roberto Saviano, pse duhet studuar filozofia nga Clementin Mile. Debati, ligji për lojrat e fatit, bizneset ankojnë për monopole të reja në faqen nëndë. Mëtejnë në rubrikën ngërqë, ba titullohet për ditën e sotme rubrika e Bujar Kapegjiot. Më te promovimi një liber për tranzicionin dhe demokracin, rektori uet profesor doktor Gjorni, Tonin Gjuraj vjen me librin më të ri Nova Demokracia. Të ishin uh, titut kresor të faqës të gazetës MAPO, kalujmë të këtirana Observer, kërë artikuli Luft në Vlorë, tre të vrarë, për plasën me armë mes të dy grupeve, tre të arestuar dhe një në kërkim. Tre pistat e jetimit, grindje e qastit për një vajz, hasmëria dhe aktiviteti në Spanj, një titull shëshuruar dhe me pamje nga vendjarja. Mëtej kombinat, canolari denoncon mungesën e investimeve nga bashkia e tiranës në faqen 4, kanabisit, tahiri ahiri kunder njësmës kokëdhimës, s'ka legalizim burg kush gudzon të mbjellë në Tiran, a Luizni, 560 emrat që duhet të tërheqin faturat e parcelës ndërtimore. Zjetet vendore, Blushi, janë kandidat të Ramës, jo të Parti Socialiste. Deputetit duhet të kishtë e pasur më shumë transparentës. Marinz, dhjetra banorë shtrohen në spital me simptoma helmimi. Vasili kritikon gjiknurin, Ministria e Vënuar në zbardhjen e situatës. Opinion, Tokvil, Liria dhe Supermacia e Shtetit, nga Lavdosh Ahmetaj. Tjetër opinion, diplomacia e madhe nga Kopi Kyçyku. Nga ndini bardhi, kryshtërimi ortodoks në mëzdeqe dhe Shqipëri le zoni faqet 10 dhe 11 të Tirana Observer, mëtej dëshmit të në nëshat Bilalit, strehimi muarem bajraktarit në vitet 25-26, intervista i qërimaj Mohikani fundit i peshëngritjes. Ishte Gazeta Tirana Observer kjo me titut kresor të faqës e saj të parë. Kalujem të kë Gazeta Standard, kry artikulli i saj për ditën e sotme, zbardhen dy pistat, luftë rivalësh në vlorë, e ekzekutimet të tipit mafioz, vriten tre persona. Dyshojt për hakmarje me zdy grupeve, në mund të ketë ndodur për shkak të femrave në faqen dy për më shumë. Blushi, propozdimi kandidatve u bë vetëm nga rama, emrat e tiranës pa transparentës në faqen të të mdjetë. Për plasja me Parti Republikane, Lulzim Basha bashkëpunojmë me vullnet mirët që duan në ringritjen e vlerave. Eliminimi shdukja e dëshmitarit të frokut, Berisha, pjesë e skenarit e Rama Meta. Zjetet e njëzit e qërshorit si do të funksionoj procesi për fletët e hedhura gabim, a fatet për partit. Sindikatat mësuesit grev një orë në 20 prilë, për më shumë në faqen 7. Ja 560 familjet që marin legalizimet në Tiran, në brëndësi të gazetës Standard, më te imamët e vetë shpalur gjykatës, ju lironi vrasësit, nuk jemi terrorist, vdekshi, u refuzohet gjykimi i shkurtuar. Aksidentoj familjen Peka, u arda qota dërgohet për gjykim me dy akuza. Ile të këpë kalëzon në prokurori Boden, reagimi i shministrit, fsheu, pasurin. Reportaj, magjia e thethit, bukuria që mbetet e parriqme gjatë dimrit në faqen 19. Kjo është e gazeta standart, veti du të kresor të faqës e saj të parë, kalujmë të gazeta Telegraf, kërë artikulli i saj, para dhe pushtet. Spending Data Albania në bashkëpunim e gazetën Telegraf publikon të dhënat e 190 deklaratave për pasurit filestare të 96 subjekteve, ministrat Gjiknuri, Hajinasto, Beqia, Veliaj dhe Kodeli rezultojnë më fukarend e rilindjes. Ja pasuria e presidentit, kreministrit, ministrave, gjyqtarve, prokurorve, antarve të këqëzës e të tjerë në faqen 6 dhe 7. Damjan Gjiknurit të japë dorheqen, vendosja me shpatula pasmurit e kreut të shëndetsis nga panorët e helmuar në zorinë shesh gënjeshtërën e Ministrit Gjiknurit, i cili deklaroj se gazit shliruar nuk është helmues, flasin shkencëtare, tragedia ndodhi se babzia përfitim është e madhe e vërteta e fenolit në gjak dhe roli i e diramas në faqen 6 dhe 7. Politika e ditës, meta, bashkëpunim dërë parlamentar me Arabin Saudite, më blushi, kërë bashkjaku i tiranës zgjedhje një njëriju. Partia Demokratike, skandali deputetit të Parti Socialiste me lagunën e patokut. Ndryshimet në kodin zgjedhor, konstitucionalisti një zjao, transparentës për gjdo kandidat të largohen ata që nuk gëzojnë bezimin të populli dhe që rezultojnë të dënuar, të korruptuar dhe pa integritet. Për të qarë dhe për të qeshur, Shqipria digjet, porti t'i dur si t'kryet, ndërko që vendin ndodhet në kulmin e varfëris, miliona lek nga parate shtetit arzohen për uthtime turistike në Selanik. Para Paralemërimi e diramës, Shqipëria dhe Kosova do të bashkohen nëse vazhdo në izolimi Kosovës nga bashkimi Europian, më tej sa Liberisha, i ja nepotizmi i Parti Socialiste, e gjithë familja e kreut të gjukatës në poste drejtuese. Për gjaket Vlora, Akmarja shkakton tragedi në qytetin për e të vrar dhe një plagosur nga lufta me armë. Ishte kjo gazeta Telegraf me titut kryesor të faqës e sajtë të parë, kalojmë gazeta 55, kry artikuli, qeveria Rama, rekord vrastesh dhe varfërie. Në përvjetorin e pushtimit fashist në bjështë kujtuam se po qeverisemi nga një kabinet që ka një sielje prej pushtuesi. Rekordi vrasjeve është i frikshëm, por për ministrin e brendshëm, vrasjet e tre fishta së përbëjnë asë një problem. Shifrat rekord të krimit gërshetohen me rekordin e varfëris, nga vendimi vampiri një qeverie për të ndaluar dhenjën e ndimës ekonomike për qindra mira familje duke i dënuar ato me pragun euris. uris. Mëtej basha, negociatat e cin mirë, sidomos me ata që kanë vullnet të mirë, është kjo deklarata e bërë nga kreu i opozitës. Vlorë për plasje mafioze mes dy grupeve, tre të vdekur, qeveria manipulon në gjarjen, vrasjen e trefisht e justifikon me motivin e hasmëris. Banorët jemi sëmurur nga gazit duam zgjidhje, Shpërtimet e puseve, Ministri Beqaj në Marins pritet me protesta. Bashkim Sheu, Rama po bën biznes me lidhjet e ti, kriminale, Mëtej Jamar për Maltezi, Elbasani do bëhet si Marinsa, ndërtimi i mpjantit për mbetjet, afer korruptive. Maskarada e pushtetit familjar të smajtës po përzën nga vendi qindra banor nga Emirion Dula, forum kër Edi Rama shqetësohet për bashkimin e Kosovës me Shqiprin nga Agim Popoci tre këmshi marjes të jetve nga Qemal Sakajeva dhe apeli Zotit Cipras kujdes nga Zoti Putin, bordi redakcional i New York Times. Ishte Gazeta 55 kjo, me titut du të kryesor të saj, kalujmë të rilindja demokratike, vila 360 milion, 396 milion, deklarata e pasurist Ramës, Saraje 4.500 metra katror, Rama fshe firmën që i ka ndërtuar shtëpinës, si edhe si përfaqen e vides, Kryeministri më i korruptuar në Evropë, deklaron vetëm borgje në vlerën e mbi 200 milion legve, logarit bankare në parajsat fiskale. 24 gafat e projekt ligjit të arstimit të lartë nga artan fuga, Elbasan, afera 5 milion euro me gazrat kancerogen, arstimim Senati Universitetetve kunder qeveris. Mëtej luft në vlorë tre të vrarë dhe një plagosur në lajgjën qole, një tjetër lajmë, marveshtja Ramameta, froku shduku tre dëshmitarë, që ndrimi shpreor në rrjetët sociale nga ishkërë Ministri Berisha, Maskarada, drejtor në tatime, Dogana e Oshem, skema e shpërblimit të ramës dhe për gjyqtarin Haluni, që dha pafajsi për Arben Frokun dokumenti Rama i jebë deputetit prenga lagunën e patokut në Itali dosje me krime me emër tjetër. Mehmet e Lezi e meriton një dritare televizive, shkruan Sami Miloshi. Konfiskim prone e qytetarve që nuk e paguajnë dot energjin. Këtë ishën titut kresor të rilindjes demokratike, do të viojnë me Gazetën Zëri Popullit. Intervista, Rama, asë gjë nuk në pengon të bëjmë reformat që duen bërë. Beqaj në Marins, dy njësti të lëvizshme të ndimës mjekësore në dispozicion të banorve. LSI bankers të dëmë shpërblej 100% banorët e Marinsës. Ministria e Energjitikës, raport, bankers ga boj, pezullim në zonën e incidentit. Hapja e dosjeve miratojt varianti shëveris nga Komisioni Sigurisë. Kreministri, një revolucion, klasa inteligente, në shkollën digitale. Nikola, kalim historik nga metoda tradicionale e mësim dhënjes. Meta për delegacionin parlamentar nga Arabia Saudite, forcimi bashkëpunimit ekonomik. Kërë është e Gazeta Zëri Popullit, me titut kresor të faqës e saj të parë, për të kaluar të Gazeta Integrimi, kërë i saj përsot, firë situata në Marins, Vasili, banorët të dëmë shpërblenë në 100% bankers të mbaj përgjëjsi. Ministria Energetikës dhe Industrisë të përgatis planin për të ardhmen e kësaj zone. Kryetari Grupit Parlamentar të Lëstis Petrit Vasilit dhe deputeti Lëstis Robert Bitri inspektojnë situatën në së të Fjerit. Mëtej Meta Al Harti të rrisim shkëmbimet trektare dhe investimet saudite në Shqipëri kreu i kuvendit me delegacionin e Arabis Saudite. Kryeministri Rama transformimi historik për sistemin arsimor shqiptar në shtator të këti viti kryojnë klasa digitale do aplikohen në 6-10 shkolla. Si do të zhvilloj mësuesi një orë mësimi në klasat inteligente. Haginasto, personat me aftësi të kufizuar lehtësira në transport. Mëtej zvëndës Ministria a Integrimit Europiane Rista Gjigjo, Shqipëria do të ketë pronsi për zbatimin e fondeve IPA 2. Kërështë e Gazeta Integrimi me të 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 kresor të faqës e të parë, kalojmë tek një tjetër për është Gazeta Sport Express, kërë artikulli i saj. Antipasta e titullit, Kupa e Shqipëris, Kuksi Skënderbeu, sot ora 14 në zeqiri u meri, testi i pretendentve. Ishi pejq, synon akmarin dhe i korqarve, josja me dhim bje koke, mungojnë Berisha e Progni. Tirana Lachi në orën 17 për balë Kurbinas, por magani s'ka frik. Vlaznia shkodranët 10 milion lek shpërblim për të mundur tiranën. Flamurtari, drizi, largime do tjenë të pashmangshme. Legionari, Lilian Desmerkaton, më kërkon një ekip bikë. Kreu i fëshëpës, Gjoza akuzon mjekët grek për dopingun. Romela Bega i garoj 4 muaj e shtatë zën, yli zbulon pra paskenat, pesh ngritësja, sedinte dhe rezikoj në turneu në 2013-ës në Tiran, faqen 13 për më shumë, partizani në gjipi fitojmë në korç me golin tim. Kjo është e gazeta Sport Express me disa nga titut më kresor të faqës të saj të parë për të ambyllur me gazetën golë, kërë artikulli i saj, synimin e gjipit të thyem të abun në korç. Kapitene e partizanit beson se formacioni e shpëtim durës këtë radhë do të thyej këtë malkim për të hedhur një hap të madhë drejt titullin. Më te kupa e Shqipëris në stacionin e parafundit, në fashën 3 për më shumë, Laco Pioli, konfirmon berishën titullor në dhejtë Napolit. Trenjeri i tiranës, Magani, Laci, jo revanç në duan finalin e kupës. Pejqë, sëndje presion për golet, ekipi është primarë i vedishëm për peshen që ka, Kroati vendosën bëj gjithë shka ekipin. Mungesat së këndërbeho me probleme në formacionin para kuksit. Ishte Gazeta Gol me titut kryesor, me cilën kemi përfunduar pas tyre shtyve dhe ditës,